Jemi kthyer dashumiq në këtë pjesë të fundit të emisionit të Mirëmëngjes Shqipëri. Do të flasim tashmë për një koncert, do të flasim për Kultur pa kufi. Shoqata Kultur pa kufi e Gnadi organizon koncertin Kastrio Tusha dhe Miq në kuadrin e 60 vjetorit të një artisti të madh dhe të nderuar në të gjithë vendin ton, por edhe jashtë, siç është profesor Kastrio Tusha. Koncerti Kastrio Tusha dhe Miq në fakt vjen për gjithë dashamirësit e muzikës nesër me datë 14 prill, ora 20 në qytetin e Elbasanit. Kemi kënaqësi sot kemi profesorin Kastrio Tusha, tenor, mjeshtër i madh, dhe themi mirëmëngjes së bashku. Gjithashtu dhe Zeqir Sulkuqi, violinist, drejtor artistik. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se jetu. Dhe sigurisht kur flasim për një koncert për masave të tilla, pa diskutim do të ishte pak për të vlerësuar kontributin e zotit Tusha në muzikë, në artin shqiptar dhe në gjithë atë çfarë ka trashëguar shpresën brez pas brezi deri më tani. Pse zoti Sulkuqi u mendua të organizojë ky aktivitet? Datlindja e tenorit bash nuk ndryshon, është gjithmonë në 14 prill. Kështu që përpara 5 vjetësh feston 55 vjetorin dhe 60 vjetori. E kemi bër çdo vit, çdo 5 vjetore kemi bër në Tiranë. Shoqat ka një të veçantë ky për vjetor për Kastriotin. Jo vetëm që Kastrioti bën një përmbledhje të eksperiencës së tij, bën një përmbledhje me miqtë e tij dhe kolegët që ka ftuar, të cilët kanë një qëllim dhe vinë me një qëllim caktuar në koncert, se janë të gjithë stilistë të këngës popullore, të interpretimit të këngës popullore. Vetë Kastrioti në këtë koncert vjen mbas botimit të librit shumë të bukur për Elbasanin, kënga popullore qytetare e Elbasanit, me të cilin mbrojtja dhe doktoratur. Edhe në këtë vazhd, thotë Zeqir, është e mirë që ti më ledhim i hermiq dhe ta bëj, i kam ja kam borxh Elbasanit, të bëj një koncert me këngë tona popullore të qytetit, po edhe të mbarë trepave shqiptare. Më shumë të Kastrioti vetë do t'i thojë se si me çfarë logjike dhe me çfarë mendësie i ftoi njerëzit, sepse po e rëndësishme është kjo që del në këtë koncert, janë më shumë se sa 12 interpret, edhe janë interpret edhe të solist lirik, si që janë Josif Gjipali, Manjola në Albani, Ulpiana Aliaj, Ardita Meni, Ardita Meni, Meni, dhe janë këngëtarët shumë të spikatur me repertorin e tyre, si që janë Silami Kolonja, Ilir Shaqiri, Artiola Toska, që Ajka e muzikës. Ajka e muzikës së Shqipërisë mesme, si themi, edhe shumë të tjerë, Pajtim Struga, se po s'bëjmë gabim dhe harrojmë ndani njerëz që janë ftuar, Aranit Hoxha, Shkelzenjetishi, që po ti shohësh janë të gjithë të suksesshëm në aktivitetet e tyre edhe në interpretimin e këngës popullore. Po ajo që sot për Kastriotin themi, që Kastrioti jo vetëm që ndjenjën e bashkëpunimit me kolegën e ka pasur, gjithë tjetër ka qenë njëri që ka bashkëpunu me njerëzit edhe ka qenë ka marrëdhënie shumë të bukura profesionale dhe artistike, po njëkohësisht vjen me një perceptim të ri të këngës popullore të Elbasanit, të Shqipërisë mesme dhe më gjerë. Megjithatë, profesor Tusha, është bukur të kesh ditëlindjen, sigurisht edhe të festosh. Megjithatë, kur përkon që ti jesh dhe artist dhe të kesh miq të mirë, sigurisht që merr një tjetër vlerë kur organizohet ky lloj koncerti. Do të jetë besoj një mbrëmje veçantë e cila do ta shënjoj le të themi jetën tuaj ky 60 vjetor. Kjo është një dhuratë për publikun që ma bën qyteti im i lindjes, me mbështetjen e normal të qarkut, të bashkisë, të kryetarit zoti Gledian Lata, gjithashtu dhe shumë donatorëve të tjerë. Janë donatorë modest, po që e bëjnë me shpirt sepse mbështesin artin e Mirëfillit. Koncerti është tani mbas maestro Sulkuqit, nuk mund të flasësh do të se ta gjitha, por du të them këte që është konceptuar si një harë geografike. Aty është Nikolnik Prela, i Malsis Madhe që vjen, është Kërzenje Tishi nga Gjakova, vjen në Keleda Arifi që është profesion Qamërin, shumë artist vjen Afri Muqishi, pra që vinë dhe respektojnë Elbasanin, këngën e qytetare, gjithashtu dhe normal edhe mikun e tyre Kastrio Tushën. Shikoj një dashamirësi, kjo është gjë e madhe, sepse ne artistët, ashtu si zgëzohemi shpejt, ashtu dhe mërzitemi shpejt, jemi shumë sensibël, por shikoj një atmosferë jashtëzakonisht mirë,
Orkestrina e ansamblit Isuf Myzyri, drejtuar nga Sopot Serica, mjeshtri. Maestro do të luaj bashku me studenten e ti, një numër jashtëzakonisht të bukur, të da lem surpriz. Publiku e ka pritur, do më thëmë, po shikoj që ka interesim, dhe që, them, do t'jetë një mbrëmje e pa arruar, jubile. Vin shumë mesafir, nuk kam miq shumë nga gjitha trevat, vin personalitete nga Kosova, nga tjerë. Duhet falenderoj Ministrinë e Kulturës që në gjithmonë ambetet mbështetje kryesore për ne, të paktën unë flas për si Kastriot. Dhe sidomos juve, duke mos ju bërë kompliment kot, por Radio Televizionin Shqiptare kemi një memorie, një arshiv, që çdo televizion tjetër mund të vijë ri e tjerë, po si Radio Televizioni Shqiptar nuk ka. Dhe ju falenderoj dhe juve. Falenderoj, profesor. Na bët pjesë të këtij emisioni. Profesor Tusha, përpos emocioneve që ju keni, edhe për faktin se do të festoni 60 vjetorin tuaj, por shoqëruar këtu me gjithë elementet artistike dhe mirënjohjen që kanë, që nga kreu i bashkisë Elbasanit, po edhe miq koleg të tjerë tuaj që do të jenë prezent në këtë event kaq madhështor për ju, jo më pak ju keni dhënë kontribut, jo vetëm në atë çfarë keni përgjatë viteve në karrierën tuaj artistike, keni transmetuar emocione përmes tingujve dhe notave, por ju vitin e kaluar keni bërë edhe një monografi kënga popullore qytetare e Elbasanit. Pra, me sa duket, shkon për te i kontributin është një hapi vogël, i jemi mbrojta doktoraturën me këngët e qytetit tim, ku rrita u edukova, falë mbështetjes dy personaliteteve, tre personaliteteve, se duhet them, historiani, profesor Roland, doktor Roland Gjini, profesor doktor Isak Sheu, dhe mikun tim që kam në kra, të madhin Zeqir Sulkuqi, i cili vërtet lum Elbasani që ka, po lum Shqiptaria, sepse vërtet është një personalitet, jo që luan dhe është profesor i violinës, por dhe instrumentist, por dhe si që janë shumë Elbasanli që e kanë penën, e kanë të lindur. Kështu që profesorin e kanë pas kra. Libri është një memorie për brezin e ri, i cili ka vlera për arsye sepse jam bështetur të tre strategët kryesor, tek i madhi artisti popullit Isuf Myzyri, tek Mustafa Budini, tek Leksi Vinit. To janë tre shtyllat. Pastaj është përshkruar edhe komplet muzika e Shqipërisë mesme. Është shkruajtur shumë nga autor, unë kam hulumtuar nga ata autor që kanë shkruajtur më përpara, personalitete. Ky është i pari studim historik, po tu është për paktën. Është një hap. Se pastaj ndosha tjere do të vazhdojnë, edhe kështu që jam hulumtuar në familjet e artistëve, është trokitur, kështu i them që është një libër që vlen tjetë në çdo sofër të Elbasanliut, por edhe të dashamirësve të muzikës Shqipërisë mesme. Me gjithë, për të fokusuar edhe njërë tek mbrëmja e nesërme, sigurisht që ka të veçanta, ka, le themi, është organizuar i gjithë spektaklit, sigurisht që tjetër pike rëndësishme janë edhe të ardhurat që do të mblidhen nga ky aktivitet, që ju keni vendosur që të shkojë një pjesë atyre për bamirësi, për qendrën rezidenciale të fëmijëve Tjetër Vizion, për të përgëzuar në fakt si iniciativë. Si ju shkojnë në mend kjo? Kjo ne kemi më se 4 vjet kur kemi bërë ndihmën tonë të parë humanitare, që u lidhëm me këta fëmijë. Ata e duan shumë Kastriotin, edhe na kanë tani i kemi njohim sa mundemi, në çdo vitri i shohim, në çdo festë zyrtare i shohim, po edhe gjatë muajve të verës i mundohemi të i krijojmë mundësi. Jo vetëm kur kemi aktivitete, por edhe bëjmë shpeshherë vizita tek ata, me sa mundemi, ne jemi në vërtet një shoqatë e vogël, po me njerëz që kanë një dashuri dhe një respekt shumë të madh në përgjithësi për njerëzit edhe për muzikën, për promovimin e muzikës, për promovimin e brezit të ri të kulturës dhe të arsimit. Tani, mund të jetë tepërt, po profesor Tusha, zakonisht kur vin artist ka shumë dhe në studio dhe ne me zi që presim të kemi këtu, kemi gjithë një knajsi, sidomos unë, ti të gjoj të këndoj një strofë, po për mua, apo për mirëmëngjes Shqipëri. Unë ju komplimentova juve, kur erdha në fillim se jeni, ju duheni pa gushtes nga Radio Televizion dhe qoni që si turni... Presë ta ke të gjuar jeni të... tret, edhe të fort jeni, se zjoni më herët për të përgatitur që në gjasht jeni në studio.
Po çfarë mund të të kemë? Megjithatë profesor, nëse do na përshëndesësh me diçka, siguroj të jetë diçka e bukur sepse mund të jesh në promon e vitit të ardhshëm. Është një këngë që do të jetë në program, që do ta këndoj me Selami Kolonjën. Është kënga Të desha me atikat e Mustafa Budinit. Të desha me atikate, të çmova mikesh të shtrejt, mirë po paska më qenë pa fat, e jaman që ma punove pa të drejt. Kjo ishte. Faleminderit shumë, faleminderit. Sigurisht këto janë emocione që do të mbeten edhe për ne. Faleminderit. Faleminderit. Shumë sukses nesër, është dim që është keq të urojmë para kohe, megjithatë t'ja kaloni bukur nesër dhe sigurisht shumë sukses në koncert. Faleminderit. Koncerti do të fillojë në orën 8 te Rozafa në Fish City, Elbasan. Faleminderit.